Nderuar qytetar shqiptar, u bën 2 muaj që kryeministri i vendit i fshihet parlamentit, ju fshihet juve për një nga çështjet më të rëndësishme dhe nga çështjet të cilat ka prekur për ditë. Jo vetëm publikun shqiptar, por dhe ata amerikan madje, deri dhe në analet e drejtësisë amerikane. Sigurisht taktika ka qenë ajo që të fshihet dhe të krijohet zhurmë në mënyrë që publiku të mos dëgjojë, të mos kuptojë e të mos vlerësojë. Në fakt, ajo se çfarë kam kërkuar, në fakt për të tretën herë që kërkon grupi parlamentar i Partisë Demokratike dhe unë personalisht, ka qenë një interpelancë. Që do thotë, kryeministri i vendit të vijë para parlamentit e të flasë shqiptarëve për atë se çfarë di, çfarë ka bërë dhe për reagimin që do duhet të mbajë ai në postin e kryeministrit dhe jo të shtetasit Edi Rama. Megjithatë pa humbur kohë, unë po kaloj tek ajo që është parashtrimi i interpelancës që do duhet ishte ndodhur 2 muaj më parë. E bazuar në një dokument të drejtësisë amerikane dhe është pikërisht padia e juristë madhe të distriktit Columbia's, e bërë publike në 24 janar 2023, e cila daton në fakt që në 15 shtator 2022, për çështjen penale që Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë ngritur kundër Charles McGonigal, dhe e cilit e kanë akuzuar për akuzë penale për fshehjen e të ardhurë, deklarime të rreme, falsifikim dokumentash apo të dhënash. Dhe nga përmbajtja e këtyre dokumentave, pa dal fare nga dokumentat mediatik, nga komentet e me radhë, duke qëndruar strikt, rezulton se përshkruan disa veprimtari të kryera nga shteta shqiptar, përfshirë zotin Edi Rama, me detyrë kryeministri i Republikës Shqipërisë, zoti Agroneza Miki kryeministrit, zoti Dorian Duçka, këshilltar jo zyrtar i kryeministrit, dhe konkretisht, sipas dhënave të akt padis, zoti Neza i ka paguar ish drejtorit të kundër zbulimit të FBI, zotit McGonigal, jo më pak se $225,000, me qëllim që kytë ushtronte autoritetin e ti për të filluar një çështje penale ndaj lobistit amerikan të një partije tjetër, kundështare me Partinë Socialiste. Informacionet dhe dhënat janë ofruar nga zyra e kryeministrit shqiptar. E ndërkohë nga dhënat e akt padis, rezulton se Neza dhe Duçka kishin interesat të drejt për drejta në dhënjen e licencave në sektorin e naftës në Shqipëri. Në media shqiptare janë publikuar dhëna dhe dokumenta zyrtar që provojnë se zoti McGonigal dhe zoti Neza janë bërë ortak të një studio ligjore shqiptare e cila ishte në pronësi të zotit Shefqet Dizdari. Ky i fundit rezulton që në vitin 2018 në përmjet kompanisë ti Transoil Group e më pas Terra Oil Swiss të ketë përfituar koncesionin e tre fushave naftëbajtëse në jug të Shqipërisë, referuar. Një vendimi të gjykatës apelit Vlorë numër 781 rezulton se përzgjedhja e kësaj kompanie është kryer nën favorizim dhe shkelje të barazisë në tendera, duke i sjellë buxhetit shtetit një dëm për llogaritur në vlerën $300 milion. Faktet e provat e mësipërme dëshmojnë qartë se personat e përfshirë kishin tre qëllime. Kryeministri Edi Rama ishte qëllim fillimin një çështje penale për lobistin amerikan të angazhuar nga Partia Demokratike, e cila më pas do të shërbente për fillimin një hetimi penal nga autoritetet shqiptare. Për Agronezën dhe Dorian Duçkën, qëllimi ishte i thjeshtë, përfitimi licencave koncesionare në sektorin e naftës. Për agentin McGonigal, përfitimi i më spaku $225,000 dhe të tjera fitime nga bizneset në Shqipëri. E gjitha këto qëllime për secilin janë realizuar në përmjet mjeteve të palishme. E kuptohet që në këtë interpelancë janë një seri pyetjesh të cilat kryeministri i vendit do duhet t'i japë përgjigje. Po i listoj të gjitha. Rezulton nga dokumentat që janë realizuar më spaku 4 takime midis kryeministrit dhe personave më sipër. E pyetja ime është, kush janë personat të cilët kanë qenë në 4 takimet e cituara në akt padi? 2. Kush ka qenë i pranishëm në takimin e 17 shtatorit 2017 përveç kryeministrit, Dorian Duçkës dhe McGonigal? 3. Takimi zhvillohej si takim privat apo si takim zyrtar? A u prezantua si zyrtar i lartë i FBI-t zoti McGonigal? 4. Përse? Përse është diskutuar çështja e dhënjes së licencave të fushave të shfrytëzimit të naftës në Shqipëri në këtë takim? 5. A keni qenë në dieni, zoti kryeministër, se personi Agroneza dhe Dorian Duçka kishin interesa financiare në fushën e shfrytëzimit të naftës?
6. A keni marrë masa juve që licenca e shfrytëzimit naftës të mos i jepej Agronezës dhe Dorian Duçkës në shkeljet ligjit? Çfarë masash keni marrë ju, zoti kryeministër, pasi gjykata me atë vendim që citova pak më lart vendosi se leja e shfrytëzimit të tre parcelave naftëmbajtëse që ju dha një shoqërie, asaj të shefqet Izdarit, ishte me shkelje ligjore? 8. A keni bërë ju një deklarim në inspektoriatin e lartë të deklarimit kontrolit pasurive për situat konflikt interesi tuajen rreth saj çështje? A keni kontroluar ju që në një nga ministra tuaj të kohës të ketë bërë një deklarim të tillë? 9. Sa herë keni kontaktuar me telefon, me SMS, me e-mail, apo mjetet të tjera komunikimi, apo takime fizike me mikun tuaj me Gonigal prej shtatorit 2017 e në vijim? 10. Në takimin e dytë, atë të 29 nëntorit 2017, kush ka qenë i pranishëm në këtë takim përveç jush? Çfarë keni diskutuar në atë takim? 11. Ky takim, edhe ky, ka qenë i natyrës private apo zyrtare? A i keni dhënë ju informacion zotit McGonigal rreth lobimit Shtetet e Bashkuara të një partie tjetër të ndryshme nga partia juaj? 12. Cili zyrtar nga zyra juaj, pra nga zyra e kryeministrit, i ka dhënë informacion Dorian Duçkës lidhur me lobimin? Si e shpjegoni që 4 ditë më pas, pra në 24 nëntor, McGonigal ka marrë nga këshilltari juaj informal Dorian Duçka informacion për të stisur procedimin penal ndaj lobistit partisë tjetër kundërshtare me tuajën? Në dhjetor 2017 keni pasur një tjetër takim. Keni darkuar me zotin McGonigal dhe personin A, Agronezën, në New York. A është diskutuar me jush dhënia informacioneve tek Agronezaj, përveç asaj çfarë ishte dhënë më parë Dorian Duçkës lidhur me lobimin e Partisë Demokratike? 15. Si e shpjegoni ju që këtë radhë Agroneza kishte gjetur një informacion mbi lobistin e partisë tjetër kundërshtare me ju dhe disa ditë më vonë, 4 janar, ja kishte kaluar zotit McGonigal? 16. A keni kërkuar ju në këtë takim që zoti McGonigal të ndërhynte për të stisur një çështje penale në Shtetet e Bashkuara të Amerikës? 17. Si e shpjegoni që Agroneza është furnizuar me informacion përsëri këtë radhë në datën 22 janar lidhur me lobistin e partisë tjetër në funksion të stisjes së çështjes penale kundër Partisë Demokratike? 18. Cili nga zyrtarët e zyrës së kryeministit të Shqipërisë ja ka dhënë këtë informacion Agronezaj? 19. McGonigal ka qenë në Shqipëri në shkurt 2018. A keni takuar? Nëse jo, a ju ka informuar këshilltari juaj Dorian Duçka për takimin që e ka patur me të në Tiranë? 20. A ju ka informuar këshilltari juaj informal se ai po mbështeste hetimin dhe pyetjen e dëshmitarve në funksion të hetimit të stisur ndaj lobistit Partisë Demokratike? 21. Në mars 2018, i katërti takim, keni darkuar së bashku me McGonigal dhe Agronezaj në New York. A është diskutuar fakti se Agronezaj kishte marrë informacion nga zyra juaj dhe a kishte përcjellë të McGonigal? Po për faktin se Agronezaj po mbështeste hetimin e stisur, duke u paraqitur ai vetë si dëshmitar në këtë hetim? 22. Cili ishte agenti tjetër i cili ishte duke darkuar me ju? 23. Si shpjegohet që menjëherë pas takimeve me kryeministrin, agentit të FBI-t janë paguar plot $225,000 nga Agronezaj? 24. Si shpjegohet që menjëherë pas takimeve me kryeministrin, agenti FBI-t inicion hetimin penal për lobistin amerikan Partisë Demokratike? 25. A mundet kryeministri të provojë se Agroneza nuk ka vepruar i porositur prej tij kur ka deklaruar se kishte informacion mbi lobistin e Partisë Demokratike të marrë nga zyra e kryeministrit shqiptar? 26. Cili ishte burimi i drejtuesve të Partisë Socialiste që flisnin për një çështje penale ndaj lobistit amerikan Partisë Demokratike, ndërkohë që çështja ishte në hetim dhe mbuloi nga sekretari hetimor? 27. Çfarë natyre
kam patur marrëdhënien e kryeministrit me zotin Dorian Duçka. 28, edhe 3 pyetje. 28, cila është arsyeja që ky shtetas është paisur me pasaport diplomatike, madje edhe me një email qeveritar, në një kohë që ishte angazhuar në një aktivitet privat? Fundit, pse qeveria shqiptare i ka dhënë koncesione dhe statusin e investitorit strategjik oligarkut rus Oleg Deripaska pas vendosjes së tij në sanksione amerikane? Këto janë pyetjet të cilat doja të parashtroja në këtë interpelancë. E fundit, ajo që doja t'ju thoja, për këdo që do të përgjigjet kryeministri në këtë radhë, vetëm e vërteta është shpëtimi në këtë rast. Këto pyetje janë sot 5 dhomë në parlament, do t'jenë nesër me sa duket edhe në prokuri. Faleminderit.